nuk kanë interes për demokratët, nuk kanë interes për të krijuar, po themi, një opozitë reale në Shqipëri, kanë interes për të marrë në një funksion dhe secili do nuk do zgjasëm shumë se sa. Ja, po them tani, nuk do zgjas më shumë se sa 2 orë, brenda ditës do ta kuptoni që ka përpjekje dhe do të ketë përpjekje që secili të bëhet kryetar, të marrë ndonjë kryetar, njëri të marrë ndonjë rrogë në parti, njëri të marrë ndonjë rrogë në parlament, ndërkohë që nuk punon asnjëri. Nuk do zgjas më shumë se sa 2 orë për të marrë. Unë jam i variantit, po ja them edhe këtë. Varianti që unë mendoj është që të gjithë deputetët e opozitës duhet bëjnë mbledhje, të gjithë deputetët e opozitës duhet mbledhen bashkë dhe duhet gjejnë zgjidhje spari në raport me atë që krijojnë perceptimin publik, së dyti nëse nuk ka interesa të përbashkëta me demokratët e bazës, nëse nuk kanë më interesa që opozita të fitojë, por kanë interesa të krijojnë perceptimin që Rama të forcohet akoma më shumë. Opozita duhet bëjë një organizim të ri, ka të rinj, ka njerëz shoqëri të pafund, pa diskutim që do të bëjë çdo përpjekje, duke e kam thënë edhe në të kaluarën, po e them prapë. Nuk është momenti që askush të bëjë hapa për pozicione të caktuara, sepse mund të krijojnë ngërçe. Nuk është momenti që në momente vështirësish, siç është ky moment për opozitën shqiptare, më shumë se 60% e deputetëve të Partisë Demokratike kanë qenë që unë të isha kryetari i grupit parlamentar, e kanë stopuar, e kanë ndaluar për t'i dhënë mundësi reflektimi dhe për ta përdorur edhe këtë funksion, funksionin e kryetarit të grupit për të lënë si një funksion zgjidhës që grupi parlamentar të bëhet bashkë. Nuk e marr përsipër dhe nuk do të jem në asnjë moment pavarësisht se ligjërisht që në momentin që jep dorëheqjen kryetari i grupit me rregulloren e kuvendit, jam po themi përfaqësuesi i si kryetar grupi, si nën kryetar i grupit, po me funksionet e kryetarit, nuk do të marr asnjë hap të tillë derisa të krijohen të gjitha urat e komunikimit për të bërë të mundur që opozita të bashkohet.